Nëse merë shumicën e nevojshme prej 61 deputetësh, kabineti Kryeministrit Zoran Zaev do të numroj 23 ministra dhe 2 zëvendës Kryeministra. 2 zëvendës Kryeministrat vinë nga BDI, a i për sistem politik dhe martë një ndërretnike, Hasbilika dhe zëvendës Kryeministri për Euro Integrime Bujar Osmani. Për minister të jashtëm është më shpropozual Nikola Dimitrov, të brendshëm Oliver Spasovski, drejcis Bülent Saliu, brojtje Radmila Sheqerinska, apo shëndëci Arben Taravari. Koalicioni qeveritar do të përbëhet nga lësë dëmë me partneret e sajtë të koalicionit para si dhe BDI dhe Alianca për Shqiptarët që e hryuan shumicën e rej pas zgjedjeve. Ndërsa pas marveshjes me partnerët e koalicionit mandatari Zoran Zaev i ka propozuar kuvendit këtë përbërja qeveritare kryeministër Zoran Zaev, zëvendës kryeministër për sistem politik dhe mardhënje ndëretnike Hazbi Lika, zëvendës kryeministër për eurointegrime Bujar Osmani, minister i mbrojtjes Radmila Sheqerinska, minister i punove të jashtme Nikola Dimitrov, minister i punove të brendshme Oliver Spasovski, minister i shëndesis Arben Taravari, minister i financave Dragan Tevdovski, minister i ekonomist Kreshnik Bekteshi, minister i drejcis Bülent Saliu, minister i arsimit dhe shkencës Renata Deskoska, Ministrii punës de politică socială Mila Zarovska. ministri i transportit dhe lidhjeve Goran Shugarevski, ministri i ambientit jetësor Sadulla Duraku, ministri i pushtetit lokal Suhel Fazliu, ministri i kulturës Rinis dhe sportit Robert Alajozovski, ministri i bujqësisë Lupcho Nikolovski, ministri i shoqërisë informative dhe administratës Damian Mančevski, ministër pa portofol Ramiz Merko, ministër pa portofol Edmond Ademi, ministër pa portofol Koço Anjushev, ministër pa portofol Robert Popovski, ministër pa portofol Adnan Çahili minister pa portofol Samka Ibrahimovska, minister pa portofol Zoran Shapuric, minister pa portofol Zorica Apostolovska. Për të zgjedhur qeverinë e re duhet të marrë votën e së paku 61 nga 120 deputetët e Kuvendit të Maqedonisë, LSDM, BDI dhe Alianca për Shqiptarët numrojnë 62 deputet, ndërsa Lvizja Besa megjithëse kishte dhënë nënshkrimet për marrjen e mandatit nga lideri i LSDM-s, kjo parti do të mbetet në opozit pasi nuk arriti të harmonizojë qëndrimet me mandatarin.